Një vend nga ku unë shof 70% të kufirit të Kosovës. 70%? Si e shef 70%? Prej nalt, se edhe unë me nalt, unë shof praktikisht prej Karadakut, që është ajo pjesë atje. Atje është Karadaku? Karadaku, dhe shof kufirin që shkon në kodrat e dyta atje dhe shkon... Që është me Shqiprin apo këtu? Këtu është me Shqiprin, atje me Malin e Zi, dhe me Serbin, atje shkon deri te Kopavniku. Pra ti shef 70% të kufirit të Kosovës? 75% kufirit të Kosovës. 2/3 të kufirit të Kosovës. Në mëngjes, kur nuk kam... 3/4, apo? Kur nuk kam mjegull, unë shof gjdo detaj, po thuise.